Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se mafia e Kromit në 5 vite të qeverisë së Edi Ramës ka marrë jetë minatorësh sa në 20 vite të marra së bashku. Sipas shefit opozitës, kjo situatë duhet ndalur dhe që të ndalet duhet larguar kjo qeveri. Duke cilësuar si pengesën kryesore për Shqipërinë Europiane, Basha tha se qeveria Rama nuk përfaqëson më interesat e popullit, por ato të mafjes së drogës, lojrave, të fatit dhe kromit. Këto janë kosto dhe faturat e korrupsionit qeveritar të një prej ministrave më të korruptuar të kësaj qeverie të krimit të korrupsionit, Damjan Gjiknurit, të cili është mbyllur goja me milionat e mafjas kromit, që është përgjegjësia kryesore bashkë me qeverinë e Edi Ramës për vdekjet e mbi 40 minatorëve gjatë 5 viteve që qeverisë Partia Socialiste. Kjo duhet ndalet dhe që të ndalet ne duhet japim fund një qeverisje të marrë peng nga krimi dhe nga korrupsioni. Ashtu si krimi organizuar ka marrë peng Ministrinë e Brendshme, që nga koha e Sajmit Tahirit, dhe tani Agron Xhafajt dhe Fatmir Xhafajt, ashtu mafia e kromit, mafia e lojrave të fatit kanë marrë peng Edi Ramën, Olsi Ramën, Arben Ametajn, Damjan Gjiknurin. Deklarata që Basha bëri pas vizitës në spitalin ushtarak prej minatorëve që u plagosën ndje në minierën e Bulqizës, Basha tha se Selim Zeneli është jashtë rrezikut për jetën. Vizituar sot Selim Zeneli, një nga dy të plagosurit në aksidentin e djeshëm në minierat e kromit në Bulqizë, i cili ka psuar fraktura, po ndodhet fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Jashtë rrezikut për jetën ndodhet edhe 31 vjeçari Mentor Xheka, cilin Selimi u fut ta shpëtonte. Selimi është dëmtuar më rëndë se mentori ndodhet aktualisht në spitalin e Peshkopisë, sipas informacioneve që kemi marrë edhe përmes deputetit Gjungshi. Gjendja e tij paraqitet stabil, ndonse mjekët kërkojnë të bëjnë një ekzaminim më të hollësishëm në Tiranë. Aksidenti i dieshëm dhe plagosja e dy minatorëve në Bulqis vjen pas një sër aksidentesh cilat kanë kushtuar jetën e 7 minatorëve në pak muaj. Si qeni gjithë dëshmitar, 7 minatorë kanë vdekur, 4 bashkëqytetarë tanë, 3 minatorë kinesë kanë vdekur në pak muaj në minierat e Bulqizës.